Welcome home. Șnoho. Ah! Oh my god, put el pe televizor! Oh! Put pe televizor! Oh! Bro! Hockey! What the fuck? Hockey! Mo! Ce stai pe televizor? Da! Oh! Cu șete! Cu șete o zamă! Yo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhe tani video re për gaming. Mirë se erdhe shqipe te loja e re që ka ardh, thirret Poppy Playtime. Kështu që shqike loja shqipe ku ka më konë ma e frikshme sa ato dy epizodat që i kena lutë kësaj. Sepse ku ka një përbinte fshiri këtu që është të na shiku neve, oh my god sa i frikshme. Shikane shqipe që shpo na këshirë pasha zotin. Ju e dini shqipe se Poppy Playtime ku që i ka disa skenat frikshme që shtin edhe në siklet. Edhe kjo loja shqipe ka dal ma i rët. Mirë punës në kumujt me e njës këtë loja, sepse jem konë në vazhdim të godovarit Ragnarok, që së në kumujt të me bosetit që ka dal këtë tash. Edhe i kum po komentet e juje, kështu që mas menene që si kum po komentet që më keni thonë luje. Kështu që shqipe, kena me e lujt këtë super loj, bese që mujna me e kry me dy pjesa. Është shumë horror edhe in the aftermath of the train crash, you now find yourself stranded in this depth with a new goal in your sights. Dhe me thonë, e dini u shqipe që epizodi kalumi kësoj, jem konë une që kum bo aksident apo përplasje me një tren që kum dosh me ik. E pasi kum bo ndeshje, dhe me thonë që kum bo aksident, pas të nuk e di që ka ndo. Dhe me thonë, pi që tu po vazhdoj ka ky. Kështu që shqipe s'po folum shumë, tak shumë i shfarloj është. Ok. Bro, far grafik. Oh, çfarë dorë, ku shon kjo dora? Oh, ketnepi. Qaja shqipe on është qaja matë, sa që thirët. O, a janisi loja? Janisi, bro. Ku me shku mërë? Në gjujt i pinaltit aja matë, sa shqipe. Qa në të ndodhë? Bro, është të bashku kjo. No, është të bashku kjo senja. Oh, no. Oh my god. Oh, shit. Jo, rush, no, mos bjen. Bro, ku jam kështu, si jam të dit? Okej. A duhet me kësi posht, apo? No, rosh posht! E shpako, bro. Sem të ku duhet me shku e shqipe une? A duhet? Vetëm pak. Okej, mdo këtë përdi ku duhet me shku shqipe. Mdo këtë duhet qatë e nalt. Okej, ta shpedi që tu me kësy, edhe që tu me ypa. Okej, pështova shqipe. Ma në fun ypa mo. Okej. Bro, ku jam kështu? Po më vjen shumë interesant vendi shqipe. Vesh paka, kena me shku kënej. Okej, pëse që anej. Kena me shku. Qa ka këtë pinaltit? Oooo. Që gjak e ku po pik. Mira tërës, pëse që kena kënej me shku. Qëtu? Jo. Qëtu? Okej. Oh my god, që pas kanë po që t'loj shqipe, pasha zotën e pas kanë po. Okej, që tu t'ash duhet. Që tu duhet me pas kujdes. Okej, dhe me thonë, nuk po duka me pas kujdes, që pëse mund është me ro pusht. No, rosh pusht! Oh my god. Okej, shtova. Oooo! A po, dishka që atje është shqipe!
A e vritët mocën. Një moce e ngjyrë pink që aja që na ka dalë aty një. Aha, aha, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Po duka me kop. Kena po im që tu. Pe ulmi kryt. Që Allah s'na kop t'i shka. Bro, shumë e frikshme luaja komu konë. Nese, moca që pesion të këshia. Majc, majc, ku është mojca? Majc? Valla, unë është e frikshme moca që kimu që dit. Vesh pak, ku jam kështu mërë? Bro, vesh pak, ku mi me një vend. Aha, që të pëtu ka? Pak a du, aha, që... Place the battery into the socket to supply power. Aha, po duka bëllat me vendos një bateri. Vesh pak, anë që ke bateria? Aha, baterin me vendos qëtu. Okej, okay, tani edhe një bateri qëtu me vendos. Vetëm se besej duhet me e gjithë na ku është. Ku është bateria, bateria. Vesh pak, a duhet qëtu me... a duhet pa tjetër me e shtin që të... Kasetën këtu, anë? Okej. Okay, all right, Miss Harper. Please explain the situation. Nalu, nalu. Nalu, s'po duma të ngu. A çamë bateria? Ta ashtu. Prekun po thot. I'm Bubba Bubbafint. Hey, I remember you. Shut up, o jockey për tu ke. Shut up. Po bën një telefon, po bën. Bro, qëkon kje senja? Aha, për me na up dirën. Bro, që një është gjoki. Bro, o është të bën një, një telefon o të bën. Më spat që një të posht, në sen. Se po më duket. Aha, o, oh, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Duhet që të e kom bën me rrymë. Okej. Okay. Kushon të thirë. Kushon, alo. Hey, can you hear me? Apo, you look kinda lost. I don't want you to die. So, I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door. Okej, okay, një voice që për më thirë në telefon tha, hej, unë e për du me të një mu, tha ty. A, mos është ajo vajza njona me flokt kuqe, si lloj kukull që u konë, atëherë. Këtash, qka me bo, vësh pak. Aha, po hap ka automatika. A! Wow! Did you do that? I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you. We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ali. Nice to meet you. Vesh pak, dhe me thonë që ky, që tu ku ka shqipe vendi, adin që kumë po aksident me atë trenin shqipe, që? Që tu kumë bo, edhe që ati pusht, është për plos, tren jem. E që ati po thot që ke vojza, tha, a djolla vojza, të di, tha, të ka gjithë që ajo moca, tha, të ka gjithë ty. Aja mo, sa shqipëm do këtë është e keq, aja mirë, nuk e di. Vesh pak, dhe me thonë që të sënë mojnë anë me kalua. Ask nej. Ask nej me shku. Dhe me thonë duhet që atje me shku të qaj dhoma e sigurimit. Që atje që thash. Qëto. Okej. Okay. Grab the handle and rotate the beam with. Aha. What? A i me the beam power input while touching the power source and fire. Bro. Grab the handle and rotate the beam. Aha. Aha, vishpar. Rotate the beam. Mhm.
Okej, okay, mirë, Natash. Okej, okay, atër për duhet taja tjetra, pra. Jo, atër duhet të që kja. Po kja s'po prej këtë. Jam i menë që të bëshipe, jam i menë qërë. Dhe me thonë, a mu hap dire... Bro, what the hell? Qa po silët kjo kështë? Ok, falem dirit. Falem dirit. U bon loja safe, shipe. Manen menë, shipe, ku të bon të loja safe, nuk o është mirë dishka. Bro, shikan e këtu, që ja ka bo dikush me thaj. Ajnë to e po për tuke. Besoj shipe që ja ka bon që ajo moca, catnap. Bro, që ke moca, më duke ta është e mirë, a e keqe, o bro, s'po kuptoj. Shipe, a mundi me më kalzu ju në komente. A është e mirë, a është e keqe moca. Bro, si jam të ditë, a e mirë, a e keqe moca. Po më duke që a është e mirë. Ajde. Hello. Hello? My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of? I asked around once. Money. I never have enough. Okay, Ryan. Life, its meaning. Oh my god, Sadar. Smile. Okay. Ciao, pet telefone. Okay, hi, cool Ollie. Place, right? The kids used to live here. Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there. Që ky shipe që po më thirr kanë telefon mu, po më nimoj ka pak a shumë ku me shkua, po kuptani? Tha, a jetoj po një statue, tha, një mes të vendit. Shka tha po shkallve të soja. Po që tu? Okej, okay, oh my god. Hello? Qa bani? Qfar zbëni? Duhet me shti durën që tua? Ajo, këtu nashta vjen dishka pino... Oh! Ma dha qelsin, ajo vojza! Ajo djallja, oh, lezë diku... Okay, me ka dhon një qels. So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Okay, mirë, më shpak. Qelsa ti ku morë, shipe, dhe me thonë, më tha, ka ona e mojnë, tha. Të një kërë, tha. Noj. Mazi. Okej. Dhe me thonë shipe. Që e ku ku ka konë dira. Na u bo loja save. Okej. Po më pëlqen shipe që po bo në të loja save shpesh. Aden. Qa u bo? Pse u bo tërë? Bro. A bo në me ditë pse u bo... Bro, pse u bo tërë, bro? Hello? Oh my god, që thajt për tuke. What? Welcome to the gas production zone. The beating heart of the whole evil Playcare system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done. Kjo vajza shipe tha që ti tu bëhet rryma, do të thonë që prodhohet. Edhe për mi dhon shipe rrym aty vendit aty. Tymin e kuq po thotë duhet me çitë të çikesenja e mojt. Ajni toj po, dhe me thonë shigjeta du t'mi prejk për këne me qita. Amo njëherë duhet besoj 100% me i... me i bon disa gjona shipe këtu, mas pari duhet qëtu me vendus një bateri. Unë e menoj e baterin
E vendos me besoj. Do të me gjithë një herë. Oh my god, bro. Qeni, ajo, qanë kisen me? Ok, mora një bateri. Dhe me dhonë qatë baterin që ajo thash. Qëtu a qëtu? Vesh pak. Aha, atër këni, bro. Ok. Amo, pastaj vinë këtu. Vesh pak, qako këtu? Pres dy... A, vesh pak, qako morë? Oooo, e ku mor një dorë tjetër e shqipe. E ku mor një dorë me diçka që s'jam të ditë qanë kjo seno, bro. Qka bën kjo dora? Dhe me thonë, dora gjelbërt edhe dora që kja që po ishini. Nuk e di qka bën, për nash të anësh ka nëjë funksion që si kanë këta tjerat. Ate e pro qëtu du të me bën diçka? E shpar. Jo. Jo. Shpak, aha. Shpak, what? Oh, po mujsh e me kësy. Që kjo dora shqipe koka që po tjep ka një farë super fuqi, mujsh me kërsy. Për me mujt me hinë që tu nalt. Okej. Nice, nice. Më thonë. Okej, këtu për me kësy e që nej që ka pat. Aha, kënej në që se bjen për tu, okej, nuk, okej. Juhuu! A, që tu du të me pas kujdes? Okej, edhe këtu. Oh, pështuva. Oh, bro, qanë ky... Qanë ky se një kuq. Vesh pak, duhet njëherë me ypë që tu nalë të, ne? Pësëm po muj me ypë mërë këto. Okej. E ulla të poshtë e shqipe këton, se po muj që me ullë me qëton, okej? Vesh pak. Vishpak tash dhe me thonë mujmë jabon që vishpak, vishpak të marrë i gjymë. Juhu! Oh! No! Vishpak, aha mos duhet? Nuk e di shqipe po... Aha, që atje naltë nashta me jypë? Jo, mërë qëfarë ti? Aha, vishpak mos duhet që tu? Okej, tash? Aha! Po mu i keme lëviz t'i këton, bro, shumë interesant. Okej, qështu qenë ka? Okej, super, e tash mu i do me thonë apet pi këtu me kësy qështu, edhe me inë qëta, okej. Jam sova shpejt qipe që e qësaj durës. Do me thonë, edhe këtu duhet tash me dit në duket se... E, qështu, qështu... Yes! Let's go! Na u hap dira, shqipe. Qka u bo, mërë? Bro! Bro, erdha pet të kjo veni. Qka u bo, tërë? A pet dikush për thyrë në telefon? Oh no! Someone killed the power! Okay, I sent you another key. It's under the statue. Use it to get into home sweet home. Then once you're inside, find the building's backup generator. Good luck! Dhe me thonë, na kem shqipe tu e nreq rrymon. E tha kja dikush e poska prish rrymon krejt e poska nol. Dil tha pja ty ma shpejt. Edhe shko tha jasht. Tenis. Tenis statu tha onsht një qelc. Për me shku tenis shpi. Shpak tash do të me dal jasht pi këtu, na. Dhe me thonë, pi qëtu, ha. Bro, po kush e ka nol rrymon be në... Qa u bo? A e mbyll e dirën dikush, ha? A, ja u mbyll, sha... Ja u mbyll, sha nish... Në gjush shqipe, ha? Bro, pse po bën qështu terë, kur po shkaj me naj vend shqipe? Dë qështu si pëndruat skena, bro. Oke, dolla jash. Bro, kete po s'kan... O, bro, e po s'kan nën rrymën këtë vendin, mërë? Tha qëllësi, tha është poshtë statuës. Aha, mësë është të tash me më thonë të vendin njëjtë. Aden, që aty ku e ko morë që ato, me shkua petë tash. Dhe me thonë qëllësin, qëllësin me kalon aja femna. Që që tu? Kon qëllësi, maj? Oke, që shibe, ma dha kje vojza qëllësin. Okej.
Pjesën tjetër. Edhe më tha shipe shko të shtëpia. Më tha shko të shtëpia home sweet home. Do me thonë home sweet home. Cila është se? Home sweet home. A, mëso që kja? Se për do këtë cilë shtëpi. Home sweet home. Po s'ka dhe drita. Hello. A, në shtëpi kena i ja? Bro, kjo loj, po më duket shumë ma horror se tjerat më nënën. Shqipe, apjo duket ma shumë horror se po pe playtime atë tjerë që i kena lujt. Edhe ato kanë qenë ma shkurta. Kjo shumë e frikshme mërë. Dishka as zonë, s'po, s'kas muzikas. Që kje vaj gjë vukë? Qa kje qepo më gjitë, qa kje qepo më gjitë, qa kje qepo më gjitë, qa kje qepo në qëpë Piku i pëtut është? Maso tëtë, zbanë më tëtë. A, qan kjo ty mërë? A do të mejnë ty ma? Qan kjo ty më kështu mërë nënë? Farë ty mi. O. Ku i kam durët mërë? S'po me qetë durët. S'po me qetë durët, qipe. Okej. Ka me shku mërë tash, në djotha në të mojt. Në djotha në të mojt, ajde në të mojt. Ku shon të ecë mërë? Mëson shtaj hagi vagi, mësu ka que. Hagi! Dikush përta me thuj derën. Dikush përta me thuj derën. Dishka posh atje. Ajo moca. Pasha e ropt ajo moca shipe. Moca e... Bro, qenë një orë jem të esë në për koridoro, bro. Ma në fund më shqyrë pak drit. Ku vlo. Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left. A world that's theirs. Ah, low them all, bruh. Welcome home. Stop home. Ah! Oh my god, put the televisor! Oh! Put the televisor! Oh! Bro! Fucky, what the fuck? Okay, fucky, mo, just let the televisor. Oh! Fucky, oh, bro, what the fuck? Bro, put the televisor! Bro, ka dol pi televizor, sikur ajo dololia. A dini shipa ajo, ai filmi horror që është ajo dololia pi bunarit, që del pi televizorit. Bro, what the... Me t'kop me t'reja dhe t'u mërbit si rrug i vogël. Ka, sa i keqë, që ka e nbet të në këta fmi në foto? Okej, bro, që ka kjaj, hëgi vëgi be nënë, sa i keqë. U hëgi vëgi? A, mërpis. Mërpis me flit qenë. Vesh pak, apet ashtë dhët me pru rrujmën këtu, a? Që kja loj koka vesh me rrujma, vlo, vesh me rrujma. Vesh pak. Aha, që tu duhet me kësyn ashtë ta. Far formule, shipe. Shikane që far kjarre, far formule. Mësë më thu që muj me ypë. A muj me ypë që ti kjarret? Ej, lira ma vendin pak të ypi qësaj formule, se po kam qasë me vëzit. Ej, apo që është? Bro, së po duka me nejtë. Shipe, nuk po duka me nejtë, të që kja... Të që kjo ty mi kuq. Vesh pako, bro, pun. Shikane qëfar bëra? Amo nuk muj me shku se që kjo ty mi kuq është të myt. Bro, që kjo ty mi kuq është të myt mu.
Që i piku pëm qëtë për shqipe. E mora një mosk. E ku mor moskën e shqipe. Shikane, e ku mor moskën e gazit. A që kja ku ka tërshë su në mytë kjo gazi mu. Shpak mërë vlo, po kjarë shkaj të tje, po ku me i unë tash. Bro, what the heck. E shpak mërë, du të me posë dhe shka mërë vlo. O, që mërë kje senja. Që mërë kje senja për tuke ku ku ka. A, njonën. Që kja hopët. Pua. Okej. Që tu, najsen. Jo, këtu kur gjoma te pra. Të që kje dhuma du të me i. Kjo është e mbyllt. A pet në qatë dhuma? Ko këtu, najsen. Oh my god, aja moca. Pasha fa majlën aja moca, shipe. Mërë, qa ku mi unë të kjo shpi qëfar tiri, bro. Qe bateria, shipe. Qe bateria. Edhe një që tu përduka, ha? Edhe një që aty përduka. Ajte gjenje tash. Që tu najsen? Run, vrapo po thot. O, s'po du me vrapo iq. A, që mërë kuj? Kisi mis, jo shipe, ape nifni. A, po kjo këtu, qka po bon? O, kisi misi, ku je mëjti? Kjo më duke shipe është maj mirë se ata më duke. Oj, kisi misi. A, ku ka të e këshyrë një vojës, ku ka të e këshyrë në foto. O, mëse din ku adhe një bateri be pel. Bro, adhe një bateri janë shte mu dosh, bre. Qe. Këtu najsen jo. Këtu najsen. Qe bateria. Oj, no. Qa kris, qe bateria. Qa më keni bo me katë baterin. E zoti, ju. Esh pak ku kjeta shaja për bateri, bro, se... A besen e shipe... Si jam tu e dit mërë vlo. Okej, do me thonë që tu mu qel dira. Shqyr mërzat, shqyr mu. A pet kerrit du t'mja bu, ha? A hapo që kja ju. Atër du t'mja bu, më shpaj. Se po du t'e shipe mi kontrolu, ajde. Më shpaj, tash a du t'posh me kësy? A du t'me shku ka shkaj kerrit, vlo? Se 100.000 dyrë, 100.000 dhoma, 100 qyrë edhe këtu me kësy, pa! Hajte dije ka me shku, vlo, hajte dije. Ajte di e moj shipe. E zote ma. Ajte di e. Që fëmija të ongër bëstan. Shpak, më s'ka që të najsen. Ej. Aha. Pëse... O bo mërë. O, më mbyll dira. E bona restart shipe. Për me më qita pet për qito jasht. Se kur për inke mrena, më nuk për qit ka jasht. Da me thonë, një qështu. Da ne do të me marrë këto. Me jadhon qësoj. Pastaj. Okej.
Qiku, po, s'ka diçka. O, baterine, po, s'ka qaj e sen, ja. Oh my god, okej, vesh pak shqipe. Okej, qaj e statuja e po, s'ka baterin, vlo. Okej. Dhe me thonë baterin kina me vendos të njona për tyne. E pastaj të këshirë më shqipe qka po bëjmë se më kupi, kitë që ke luj, pasha zut. Amo, me gjithë shpirt ko me e kry. Me gjithë shpirt, vesh pak, dhe me thonë... Që tu, a? Okej, vesh pak, dhe me thonë shqipe kur ta marrë që to të gjelë për tënë. Ko me vendos, okej, vesh pak. Ko me vendos që tu. Pastaj, ko me marrë piksoj. Ko me vendos që tu. Ko me marrë piksoj. Ko me vendos që tu. Oh! A që shtu ko ka kuna? Oh! Do me thonë shqipe na duhet veç edhe një bateri. Na duhet veç edhe një bateri. Oh, maskën. Qite maskën. Qite maskën ta u lanë qashtu. E ke maskën. Okej, ta morë mish... A, që bateria! O, shëqyrë më rezët! Shëqyrë më rezët, po s'kena me pështu aq lejt na pëqita. Ndohu këtë. S'kena me pështu që aq lejt pëqiti venit. A mu që du me in ju, a? Ate duhet mu këthuj ka kena orla. Dhe me thonë... Qite maskën... Qite maskën... E, dhe shkem ta vendos me qëtë baterin se na plasi mu. Na plasi kryqipe pasha zotin! Shumë loje vështirë edhe frikshme të njëjtë në ku. Ku kja ja? Shëqyr, shëqyr, shëqyr. Shëqyr. E tash? Au, vëshpak, vëshpak, vëshpak. Aha, në u ka hop kje dira. Okej. Okej, apet gjëgjëza, apet gjëgjëza. Oh, kuku, jo myta, jo myta, jo myta, pasha zotin, jo myta. Kuku zot, jo vraft. A bësh... Han, tash një... Ta një këton. Jo, është pak, kjo... Jo, jo, nuk ban, nuk ban. është pak. Dishka sonë regull, vla. U kalë drita. Aha, mos du të në medalla nej. Aha, du të me bloku për... është pak, se më do këtë pedishi për... Laaa! Jam për shqipe i furt, për nënën. I furt jem ka jerë, a ka jerë shqipe jem lut. Ka jerë... A, që akom i bon që asoj mocës, shkam ka nervozu për shqipe me që ata fër gjëgjëzat, për nënën. Më ka myt me gjëgjëzat, o vlo. Ajde, ashen sër, e... Tonë kësha. Ka, sa nervezem ka, bo... Yp mërë! Hello, ku ish pa mpret? Qa, pet në qatë ven. Bro, ketë punë në është të bombe. Bro, ketë punë në është të bombe për qatë ven, që tu, bro. Me këtë rrujme në amomit. A pet më këthy në alta? Qa, pet terë o bo. Këtë bo terë, ndryshan ketë pa mja.
Vesh pak, qysh më jasht dola? Bro, qysh dola jasht? A jasht du t'me dola qysh? Ah! Okay, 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 okay. No, no! Let go! They didn't do anything wrong! We're actually here to help. Ah, qe kjo vojza? This place makes her tense. Qe kjo vojza? I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all. Looks like the train crash hurt us both. You've been through so much. Oh, you Sali... deserve an explanation. Sali zesh me kjo hagi vagi. Okay, oh my god, ton kjo sen shipe shikane. Hey, you'll be okay. Okay, do të me nje kjo be. Oh, a do tun me yp këtua? A veç? Okay. Mir, thank you. Sa i lizet i mali oj. Listen, I'm not your enemy. But I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of us. And I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original, the prototype. Kjo vajza e mirë shipe po thot, unë e kom e të një mu po thot. Oh, erdhë rryma, yes! Erdh rryma shipe. Prototype knows we're coming right now. If you try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door. He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea of the things he's done. Let me help you kill him. Let me help you save everyone. We've all seen you. How capable you are. You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this. Catnap is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you. Okay. Okay. Do më thon, tash të thirrën telefon, po thot Ollie shipe. Ajo djali apo ajo vajza? Që, po më thyrë. Hey, hey, it's me again. It seems like Poppy explained everything now. And she turned on the dome's backup power. Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. First, go back to the home sweet home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch. Grab it and plug it in underneath the statue. Mish pak. Oh, çe. Çet kablo, na? Mish pak. Çet kablo. Aha. Më shpak, duhet që tu dikun me e vendos, ha? Më shpak, underneath the statue, po thot. Oh, sa e got, ku ka kabla? Aha, mos më tha që tu? Aha, që? Yes! Awesome! Look at that! Okay. Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. Building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. But where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck! So, your best bet is
Okej, okay. Tash po më thot shipe me shku te shkolla. Se ti u shpjegoj shipe pak se çysh është. Shikane. Dhe më thon, na puna është esenca kësoj loje son shipe 50% e kena kry lojen. Më i më thon apo e Guest Production. Na duhet shipe edhe 50% që duhet më thon edhe një kabel qëtu, edhe një qëtu, një qëtu, një qëtu, dhe më thonë e 4 kabel, edhe 3 kabel, më falni. Adin, tash për më thotë që ka të shkolla. Dhe më thonë, ma dha qilëse në shkollës, po sem të ditë cila është shkolla, më vlo. Aj, nuk është që po shkru në vlo shkollat ku është, ku për di, më thonë që kja shkollë. A, nashta që kja është shkolla. Okej, okay, që kja ku ka shkolla. Inshallah s'ka edhe këtu asi gjëgjëz, asi kur anej në Shqipë, se na kanë lodh, valla, me ata gjëgjëzët. Inshallah s'ka gjëgjëz edhe këtu shumë. Nese, okej, okay, pak, me pas, nuk ka problem. Ama jo për shemo... Okej, okay, make this quick! Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be alone. There's someone else in there too. This is Mr. Light speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass. Okay, dhe me thonë shipe që tu duhet mi vendos dyksi. Okay, pedina, pedina që do të me bon. Pedina dhe këtu shipe që a kena me bon. Oh! Bro, ku shke që ajo gruja? Apo s'ka njeri... Nah, bro. Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here. How are you? Alive. Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your co-workers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety. Qenë një bateri. Na, bro, ko ka edhe një gru e këtu në qëtë shkollën. Shumë e kje që po do këtë e nonën. Që aja që po folë e shipe. Ok, edhe një këtu, edhe një pedi ku është e shipe. Që ku është mrena këta? Amo, qysh me i mrena? Besaj që duhet... Oh my god, që të sënë mujna direkt me hinë. Kësh pak që tu... Ok, qëtu pas ka të shka tapt. Ok, ish pak atë qëtu, alo du të mejtë. Aha, ok, atë e bro qëtu. Bro, shumë është qëtësi shipe tash. Para menja një është qëtësi që mundet gjdo moment me dollë të shka. A, vishpak, qëmër, ku ku mordh? Ku mordh të kjo veni? A, ku mordh të kjo veni, që? E mura baterin, yes! Që? E ta është, ndo këtë, unë du të me marrë qëton, edhe me eque, e qëton. Qëton du të me eque, ndo këtë. Ma shpet, ma shpet, ma shpet, ma shpet, ma shpet. Okej. Bro, ku shke që ajo gruja të ecë, be? Ku na kena ardhë për palidhja, dhe me thonë... Aha, jo mërë mirë, o. Bro, ku shke që aja gruja të hezbe? Ta këshime më s'ka nëjë sen qëtu. Dira s'po hopët, nëjë sen qëtu, nëjë sen, nëjë sen ju. A, qëtu pëtu ka një bateria, peta. O, me këta bateriat. Me lidh me këto. Bro, sa gjëtë gjëzët. Ku shok e vojsa më... A! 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 Ku shje ti? Kush je ti? Kush je ta o zemën? O, motrën e kurvës. E thot mi ka shtin bre nonën. Puh, familjen. Ku sa më ka tut? U qa ku ke bre nonën?
O shtë mnik për mas, ha? Ma shpetë sot të mnik për mas. O, të mnik. O, të mnik për mas. O, të mnik për mas. Ku me shku? O, të mnik për mas, o i shipe. O, a, myti, myti, myti. A, i bo. A, une shumë i do femnat. Une femnat janë gjenia ma e bukur në këtë bot. Mëse se ta pëshurin ko janë maj pel maj. Mës ga bo me mu afru si pe këtaj kryt kje poez. Kur pe këshuri une s'poez. Ma pes une i du vojzat shumë. Vojzat për mu janë luma ta që kanë vojzat shpe. Vesh. Vesh pak. Dhe me thonë, kur pekshyrë ke shipe, kja po... Pu bre nono qa koke ti, maj, maj, maj... O, oh, nono nja koj, që sën po mu jonë ashtë me kshyrë... Po, luta që... O, oh, sën po mu jonë ashtë me kshyrë, se sëm të ditë kamesh... Po qa koke, maj, ti, mërën... Aha, me shpa... Aha, tash, tash e kuptuva. Tash kur e kuptova si laje më dhe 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 në tash si dje nga në di momentit ka marru gabim jam apet jam gabim oj nënën ta hongësha oj nënën ta hongësha maj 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 s'pëdi qa me thonë ty uot këta varë fustonin e o, si jam të di. I këta u lanë ta. O, be në në saj shpet. Ku me shku mërë? Me shku, mërë. Aaaa, ma ka ngull. Vesh pak. O, zot, o, zot. A ka që kja? Aha, që kja po s'ka rrim. Vesh pak, vesh pak. Vesh pak, vesh pak, se pekuptaj shipe. Pekuptaj që ka du të me bom. Ndo këtë paka shumë, vesh pak. Vesh pak, vesh pak. Ku është më ku duhet me prejk më nënën. Po ku duhet me qu më vlo. O, zëtë. Bro, më ka trollue, bro. Ka trollua bro, si jam të dit ka muti du të me shku mër vlo. Pasha zoten. Si jam të dit ka duhet me qu që dritan mër. O zote mal. Qka du t'me bo mërë këtu? Qka du t'me bo mërë këtu? A i garin i t'u bo, a? Pa.
bro, jeni tu po, vlo, qau, të ndosh, far, loje, vështirë, jeni tu po, i shqipet e mija. Ta është në qëtë pin fillim atje, këtë pin fillim që ta petë njëtë incendot me abon. Së më qëtë pi që tu s'ka shonës. Qa a thash, që pi ku më qëtë, shqipet, pin fillim atje ej. So normal kjo loj. Oke, okay, shtu na shqipet video, ndër sa më rrinat që tu. O, zote mal, a din mërë të naja rruga... Yes! O zot, më duket ja dola. O, më duket ja dola. Shqipët e mija, ku ku bëjnohën që ku ka konë? A, budalice, budalice. Da më thonë shqipe, besej se pi që tu tani fillan chapteri i funit e, që ka dhe dishka dhe besej që i kryna me qatë epizod 2. Shqy që shqipe më kom që tu me ndalu edhe pastaj e, që tu me e vazhdu. Adin? Shqy që shqipe të mija pa shas zote, së përdi që a me thonë për këtë loj shumë me frikë me ku ka kun. Se ku më ditë se onë shqikaq, mirë po e po, se më keni thonë shumë luje, luje, luje. Shqy që shqipe, mazi e kom lujt, a kom mësi për ka një like, me lënë ta shosa like, ka bobon që të video mësë arëni, me lënë ka një komend, që shpjo do këta ka pos shumë jumpscare, valla, shumë jenë friksu, ekstreme frikshme, like, comment, subscribe, i rojt zoti, edhe mirë pofshë.